Rezultati kontrolleve në zbatim të planit operacional të koduar territori pastër hartuar nga Drejtoria e Përgjithshme Policisë së Shtetit me qëllim parandalimin dhe goditjen e tentativave që në fazën fillestare të kultivimit të bimve narkotike është konstatuar dhe goditur një tjetër rast i kësaj veprimtarie. Skuadrat policore të ngritura në kuadër të operacionit territori pastër konstatuan një territor në fshatin Mafshesh të Krujës, një ser të improvizuar brenda së cilës u gjenë 782 kubik të mbushur me dhe dhe fara të dyshuara si kanabis sativa. Kubikët u sekuestrua në cilësin e provës materiale. Komisariati Policisë Krujë dhe Drejtoria e Policisë Durrës në bashkëpunim me Prokurorinë e Rrethit Krujë vijojnë veprimtarinë për identifikimin dhe kapjen e autorëve të kësaj veprimtarie, vijojnë kontrollet në të gjithë territorin e rrethit kundër kultivimit të bimve narkotike. Materialet i kaluan prokurorisë rrethit gjyqësor për hetime të mëtejshme.